Horoskopi ditor e shtunë, 1 gusht 2020. Dashi, nuk do t'i qëndroni shumë besnik partnerit sot dhe kjo do të sjellë debate të mëdha në jetën tuaj. Nëse doni që lidhja juaj të vazhdoj, duhet të mendoheni mirë për para se të veproni. Dashuria për beqare do të shkojë ashtu si duhet. Do të keni fat dhe yjet do t'ju mundësojnë një takim shumë interesant. Me financa duhet të tregoheni të matur. Në të kundërt, pa kujdesia do t'ju kushtoj shtrenjtë. Demi. Situata në jetën sentimentale të çifteve do të jetë më e mirë se kohët e fundit. Duhet ta bëni partnerin të flasë për çdo gjë me ju dhe të mos mbyllet në vetvete. Ata që janë vetëm duhet të mendojnë më mirë për atë që do të bëjnë në të ardhmen. Kjo ditë do të jetë mjaft pozitive. Do filloni një operacion financiar i cili kërkon mjaft kapital. Situata e mirë financiare do t'ju ndihmojë t'ia dilni mban me sukses. Binjakët. Do të mundoheni të zgjidhni të gjitha problemet që kohët e fundit ju kanë ndarë paksa nga partneri juaj. Do duhet shumë punë, por më në fund do t'i arrini. Beqarët do të kenë një ditë mjaft të vështirë. Do të kenë një ditë mjaft të veçantë. Dashuria që aq shumë keni kërkuar do të shfaqet. Tregoni të matur dhe ajo të bëhet e juaja. Sektori financiar nuk do të ketë probleme. Përfitoni nga kjo për të bërë blerjet që ju kishit menduar. Gaforia. Së bashku me partnerin do t'i bëni ballë të gjitha problemeve që keni patur. Më në fund do të ndiheni edhe më të qetë. Dëshirat romantike të beqarëve do të kenë shumë mundësi të realizohen. Pritet që të krijoni dhe një lidhje me dikë që keni kohë që e pëlqeni. Duke filluar që sot, planetët do t'ju ndihmojnë të krijoni një program për të menaxhuar sa më mirë financat. Përfitoni. Luani. Si ju, ashtu dhe partneri duhet të reflektoni mirë sot për para se të merrni vendime të rëndësishme. Do jeni më të qartë dhe do të bëni zgjedhje të duhura. Beqarët më në fund do të arrijnë të bëjnë për vete atë që kanë ndëruar prej kohësh. Do të ndiheni më së miri pranë atij, kështu që mos e humbisni këtë mundësi. Në planin financiar do të keni shumë vështirësi. Tregoni të matur dhe sa më larg pamës. Vigjëresha. Do të kaloni momente shumë të lumtura ju që jeni në çift sot. Planetët do të ndikojnë pozitivisht dhe hera erës do t'ju duket vetja si në ëndër. Ju beqarët nuk duhet të fiksoheni pas dikujt që nuk ja vlen. Njihuni me shumë persona dhe më pas vendosni këtë zgjidhni. Në planin financiar duhet të ndiqni këshillat e familjarëve. Mos bëni asnjë shpenzim të tepruar nëse nuk doni të bini në huner. Peshorja. Fati do t'ju buzëqesh sot në jetën tuaj në çift. Përfitoni nga kjo për të konsoliduar lidhjen dhe për të folur sa më lirshëm për tema delikate. Beqarët do të njihen me dikë të pakëndshëm dhe që nuk duhet absolutisht të krijoj lidhje me të. Beqarët do të njihen me dikë të pakëndshëm dhe që nuk duhet absolutisht të krijojnë lidhje. Do të vuani vetë nëse jepni atij një mundësi. Në planin financiar do të përballeni me probleme dhe vështirësi. Prandaj duhet të tregoni kujdes dhe të jeni sa më të matur. Akrepi. Për të gjithë ata që janë në një lidhje, dita sot do të jetë e qetë dhe pa ndonjë gjë të veçantë. Do të flisni pa dorashka për gjithçka. Beqarët do të jenë shumë tërheqës gjatë kësaj dite dhe nuk do e kenë të vështirë të bëjnë për vete cilin do që pëlqejnë. Merrni kurajën dhe mos keni frikë të krijoni një lidhje. Me financat do të keni probleme. Ulni shpenzimet sepse po vazhduat kështu, do të bini në humner. Shigjetari. Jeta juaj në çift do të ketë shumë prioritet gjatë kësaj dite. Do hithni prapa të gjitha ato që keni përjetuar deri më sot dhe do të mendoni vetëm për të ardhmen. Kjo është gjëja më e mirë që mund të bëni. Beqarët ka shumë mundësi të fillojnë histori të këndshme dashurie. Do të ndiheni me të vërtetë si në ëndër. Yjet do t'ju ndihmojnë dhe që financat të mos kenë asnjë problem. Do të kryeni edhe disa transaksione. Bricjapi. Jeta në çift do të jetë e qëndrueshme, përveç yjeve. Asnjë planet nuk do të influencojë mbi këtë sektor. Mbështetja e tyre do të krijojë një klim harmonike në lidhjen tuaj. Për beqarët do të jenë planetët ata që do të ofrojnë mundësi. Ato do të mundësojnë një histori dashurie shumë të këndshme dhe që do të vazhdojë gjatë. Me gjithë se dëshirën do e keni të madhe, nuk do të shpenzoni shumë. Financat do të përmirësohen. Kujori.
Influenca e keqe e yjeve do të sjellë probleme në jetën tuaj në çift. Do të filloni të dyshoni për ndjenjat e partnerit. Mos thoni gjëra për të cilat mund të pendoheni. Beqaro do të kenë një takim, por ai do të zhvillohet në një klim të qetë dhe plot dritë. Lidhja do të krijojë një jetë serioze. Mëngjezi do të jetë më I përshtatshëm për të rregulluar gjendjen tuaj financiare. Pasdite tregohuni të matur. Peshqit. Situata në jetën sentimentale të çifteve do të jetë më e mirë se kohët e fundit. Duhet ta bëni partnerin të flasë për çdo gjë me ju dhe të mos mbyllet në vetvete. Ata që janë vetëm duhet të mendojnë më mirë për atë që do të bëjnë në të ardhmen. Kjo ditë do të jetë mjaft pozitive. Do të filloni një operacion financiar I cili kërkon mjaft kapital. Situata e mirë financiare do t'ju ndihmojë t'ia dilni mban dhe me sukses.